Si mbjetojnë shqiptarët me gjithë këto minuse që ne e nxorëm? Minus tek vaktet ushqimore sipas kalorive, minus tek minimumi etik sipas për llogaritjes së pagës minimale në vendin ton. Jemi munduar që të përshtasim dietën, ta minimizojmë sa më shumë dhe të kënaqemi me pak, do thoja. Pra, normalisht fatkeqësisht nuk është një gjë e mirë që ta themi diçka të tillë, por nuk kemi çfarë të bëjmë. Do të thonë, njeriu mundohet që të përshtas jetesën e tij me ato kushte që ka dhe me ato të ardhurat që disponon, duke sakrifikuar nga vetja, po themi, dhe elemente të tjera. Sepse nëse do përmendim në minimumin etik, një individ ka nevojë përveç se të ushqehet, ka nevojë edhe të argëtohet ose të dalë të pijë një kafe, gjë që këto besoj nuk janë marrë parasysh në këto vlera. Pashtu dhe çmimi i qeras, shumë individ sot nuk është se e zotrojnë një apartament të tyre, që themi që këto kosto e kemi veçuar. Vetëm qoftë se bëj një llogaritje shumë të thjeshtë vetëm të çmimi i qeras, është në qoftë se një çmim mesatar apartamenti sot shkon 350 euro apo 400 euro, automatikisht për person shkojnë diku te 300 deri në 400 lekë të reja në ditë që do t'i shkonin për qeran. Ke arsimimin. Pra, edhe kjo është një kosto shtesë që duhet merret parasysh, pra po t'i shpërndajmë. Shëndetësinë. Gjithashtu, pra, janë shumë elemente të tjerë dhe shumë sektor të tjerë që duhet merren parasysh nëse do t'i ngarkonim koston e jetesës së një individi. Janë remitancat shpëtim për shqiptarët, duke qenë se gjithmonë më tepër shtohen ardhurat që vijnë në Shqipëri, janë zgjeruar tashmë dhe harta e dërgesave, nëse deri dikur Italia dhe Greqia ishin kampionat e remitancave për Shqipërinë. Kemi zgjeri me Anglinë, me Gjermaninë, me vende të tjera ndryshme të Evropës, por të botës. Remitancat janë një zgjidhje, pak më parë ne thamë që marrim borxh te njëri tjetri dhe kjo shtrihet në kohë. Që do të thotë, në momentin që unë marr një borxh te ty, derisa të pres të ardhmë që mund vinë nga familjarët e tjerë që i kam larg. Jo shumë rrallë ne shohim në emisione të ndryshme që shumë prej individëve marrin ushqime dhe me fletore, pra me borxh për momentin, duke i shlyer ato në të ardhmen. Faleminderit Armand. Nëse kanë një pyetje? Jo, në fakt dëgjoni me vëmendje dhe unë mund të them që me atë 6200 lekshin mund të bësh diçka, mund të bësh fasting, të hash mëngjes mirë dhe mos hash deri ditën tjetër pastaj. Nëse ta marrin pak me filozofi. Ta marrin pak me ironi se ndryshe. Po, sa e mbyllëm Ramazanin. Po me sa duket, duke patur parasysh. Duhet i kthesh prapë në duket. Faleminderit Armand ty dhe të ftuarit tënd.